dashuria nuk ka nevoj për luks. Historia unike e Claudia Morit me Adriano Celentanon. Quhem Claudia Mori, kam dashuruar shumë dhe vazhdoj ta du Adriano Celentanon. Jemi martuar 56 vite më parë dhe nëse nuk do të ngeleshim si dy persona të ndryshëm në çift, undoshta nuk do të jetoja më në këtë jetë. Nuk kam dashur asnjëherë të dilja nga hija e tij, por as të strehohesha tek ai. Jam madje bindur se as ai nuk do të kishte dashur që unë ta bëja. Dashuria bëhet më fort nëse nuk heq dorë nga defektet e tua. Kjo edhe sepse, kur e njoha, ishte askushi. Jam martuar me një të panjohur, prej ti dhe me të ka mësuar gjithçka që mund të kalohej në 50 vite e kusur, duke përfshirë edhe momente tepër të trishtuara. Por gjithsesi, kemi pasur respekt, dashuri dhe pasion për njëri tjetrin. Fjalët e Claudia Morit në ditëlindjen e saj të 81. Ajo që bën dashurin më të fort është pa dyshim fakti që të dy në çift duhet të ruajnë cilësit e tyre të veçanta, ato që i kanë bërë të njihen dhe të zgjedhin të lidhen bashkë që në fillim. Mbi të gjitha, të dy në çift duhet jenë të pavarur në çdo aspekt, emocional apo ekonomik. Kjo gjë e bën marrëdhënien më të konsoliduar. Kam përshtypjen se edhe se dashuritë e mëdha janë ato që përjetojmë pikërisht në popullin e thjesht. Dashuria nuk ka nevojë për luks, për dhurata të shtrenjta, përkundrazi, bëhet më fort në rrethana të vështira. Claudia dhe Adriano janë njohur në kushtet kur asnjëri nga të dy nuk ishte i njohur apo i pasur, por sërish kanë arritur të rezistojnë viteve të tëra së bashku.